Sot është një ditë e hapur për qendrën komunitare multifunksionale, duke vënë pa shërbimet që kjo qendër ofron. Qendra funksionon, është hapur, është një ndër qendra që është bërë më re dhe ka rreth 1 vit që jep shërbim, jo vetëm për komunitetin rom dhe egjiptian, por edhe për familje që ndodhen rreth qendrës. Sot janë planifikuar në kuadër të ndihmës së familjeve dhe të fuqizimit të saj, mbështetja me paketa ushqimore. Sapo e para, seanca e parë sapo përfundoi, ku mbështeten rreth 13 familje dhe në drejtë mbështeten familjet e fëmijëve që frekuentojnë qendra dhe që mbështeten gjatë gjithë vitit nga ne për procesin e edukimit. Janë rreth 120 fëmijë, të cilët mbulohen çdo ditë nga shërbimi që Bashkia Shkodër në bashkëpunim me organizatat partnere ofron transport, një vakt ushqimor, ofron mbështetje me mjete didaktike, gjithashtu dhe klasa pashkollore të cilat zhvillohen në qendër, pjesa e higjienës dhe mbështetja e familjes më tej me gjithë shërbimet të cilat ato kanë nevojë sipas rastit. Përveç kësaj, sot në qendër është planifikuar edhe vaksinimi si pjesë e vazhdimësisë së këtyre shërbimeve. Vaksinimi është seanca e 7 që bëhet në kuadrin e 3 viteve që ne ofrojmë shërbim. Është sot janë planifikuar 2 nga kampet rome ku fëmijët tan qëndrojnë. Dhe është në bashkëpunim me qendrën shëndetësore numër 4 afër shkollës Saloa Lili. Përveç kësaj kemi edhe fëmijët e Kopshtit dhe të Qerdheve si një risi që po mbështetet nga organizatat partnere të që aplikojnë në qendër. Gjithashtu Gjerasin këtu të falenderoj edhe organizatën Shpresë për Botën e cila jep mbështetje me pakë ushqimore dhe me vaktin ushqimor. Por jo vetëm, gjithashtu edhe pjesa edukimit është pjesë e rëndësishme pasi është një ndër pikat më të forta që ne posunojmë që të fillojmë ndryshimin nga fëmijët për ta vazhduar më tej tek familja. Duke parë se shëndeti shpeshherë tek komuniteti në cilin ne trajtojmë në qendër është pak i neglizhuar, sot kemi përgatitur një aktivitet i cili është në kuadër të kancerit të qafës së mitrës dhe ku do të informojnë të gjitha nënat dhe të rejat rreth kësaj sëmundje, si mund të trajtohet dhe si mund të kapet që në momentet e hershme në mënyrë të tillë që mos të bëhet problem për vazhdimsinë e jetës. Është një vazhdimsi e aktiviteteve tona që bëjmë në kuadër të shëndetit. Sot organizohet në bashkëpunim me specialistin e shëndetit pranë Bashkisë Shkodër.